jemi kthyer për të folur për një temë shumë interesante. Në fakt ka shumë lloj diskutimesh për këtë temë që kemi zgjedhur, bëhet fjalë për prindërimin, i cili mund të konsiderohet pa frikart më vete, është një sfidë e vështirë, ndoshta jo çdo kush mund të bëhet prindër dhe ta meritojë të quhet i tillë. Modelet e prindërimit janë nga më të ndryshmet, të nxitur nga faktorë dhe kultura ndryshme, por në vendin tonë ndoshta shihet një fenomen që shpesh prindrit e egzagjerojnë këtë lloj arti dhe bëhen pak më posesiv se sa duhet në thonjza. Ndoshta gjërat kanë ndryshuar, ndoshta nuk është dhe më kështu. Për të folur për këtë temë, kemi sot, nuk ka ndryshuar fare, Albani flet në pozitat e prindit, unë nuk jam akoma në ato pozita, por flas nisën ka prindrit e mi ndoshta, që deri diku janë dhe ata protektiv, ndoshta dhe pak më shumë se ç'duhet, se di bën mirë kjo gjë apo jo, po për të zbuluar dy këndvështrime, të cilat janë shumë interesante, do i shihni pas pak, kemi të ftuar sot në studio, Marlis Sanchez Çela, e thash korrekt? Po. Pedagoge dhe karikaturiste freelance. Në fakt është e huaj, siç e kuptuat dhe nga emri, dhe prandaj kemi ftuar për cilë këndvështrimin e saj. Edhe si print tashmë në Shqipëri, por dhe nga kultura nga ajo vjen, nga Costa Rica. Mirëmëngjes, mirëserdhe. Mirëserdhe. Dhe profesor Gzim Tushi, sociologu i mirënjohur, të cilin e pëlqeni gjithë, sepse ka mendime realiste përgjithsisht. Nuk e pëlqejmë, e duam. E duam. Mirëmëngjes, mirëserdhe. Faleminderit. Shumë mirë. Shumë në punë. Në punë, sigur. E zbulove, jo, e zbulove, se nuk rido, do më dhe kam këtu mikë të vjetë e bitron, kërë që s'kam zbulove. Gjithë e si, futemi në te. Okej, a ndjekim një klip po për mbledhur, për të parë fenomenin e prindrimit pak në Shqipëri, krasuar dhe me atë jashtë, dhe rikëthejemi me të ftuarit tanë. E ndjekim. Haptonomia është lidhja e mrekullueshme që lind mes nënës dhe fëmijës. Është një lidhje që merr zanafill që në barkun e nënës dhe nuk është vetëm fizike. Ajo ushqehet vazhdimisht nga energjia e nënës dhe nga lënda ushqyese e qelizave të saj. Por kjo lidhje është më e fortë se kaq. Ajo duket se zgjat përgjithmonë, diku më e dukshme dhe e theksuar dhe diku më pak. Stilet e prindrimit janë struktura psikologjike që përfaqësojnë strategjitë standarde që përdorin prindrit në rritjen e fëmijëve të tyre. Ka shumë teori të ndryshme dhe opinione mbi mënyrat më të mira për rritjen e fëmijëve. Shumë prindër krijojnë stilin e tyre nga një kombinim faktorësh të ndryshëm, dhe këto mund të evoluojnë me kalimin e kohës, me zhvillimin e personalitetit të fëmijëve të tyre dhe kalimin nëpër fazat e ndryshme të jetës. Stili prindrimit ndikohet nga temperamentet e prindërve dhe fëmijëve dhe është bazuar kryesisht në ndikimin dhe kulturën e prindërve të tyre. Të gjitha aspektet e prindërimit formohen dhe plotësohen nga kultura. Rrjedhimisht çdo kulturë është unike për sa i përket traditave që ndjekin prindrit, për të arritur qëllimet e tyre me edukimin e fëmijëve. Në realitetin shqiptar, krahasuar me vendet europiane dhe më gjerë në botë, vihet re dukshëm fenomeni një përkujdesin ndoshta të egzagjeruar mëmësor, i cili duket se zgjat gjithë jetën, çka bën që nënat shqiptare shpesh të konsiderohen si posesive, duke konsideruar fëmijët e tyre si të vegjëlit e përhershëm, edhe kur ata bëhen të rritur dhe ndërtojnë jetën e tyre personale. Dhe kjo sjellje ndoshta ndonjëherë ndikon vështirësinë në programimin dhe ndërtimin e marrëdhënieve të fëmijëve të tyre me personat që vinë në jetën e tyre përgjatë gjithë kohës. Pikërisht në shoqërinë shqiptare vihet re së shumti përkujdesja e tepërt prindërore, specifikisht mëmësore, faktor që shpesh nuk ndikon mirë në ndërtimin e individualitetit dhe personalitetit të të rinjve. Këto sjellje protektive që të zgjaten në kohë mund të ndjellin pasiguri dhe vështirësi tek fëmijët e prindërve që tregojnë këto lloj qasjesh ndaj tyre. Tani, damkën ja u lam mamave, po dhe babalarët nuk janë as pak pas. Mbetem pas. Absolutisht. Do ta nisim këtë bisedë me profesor Gzimin. Duket sikur shoqëria shqiptare përgjithsisht prindërimi shqiptar është shumë posesiv. Duket që është shumë posesiv. Tani e vërtet është kjo dhe ndikon negativisht apo pozitivisht? Të shtik me dy prejsa. Pa diskutim në insertin tuaj u theksua një gjë që është shumë e rëndësishme, që prindërimi është një proces shumë i vështirë, është një proces i cili vërtitet midis artit dhe shkencës, që do të kërkon aftësi kombinatorike, do të jesh një lloj artisti për të bërë prindërimin me fëmijët, por do të kesh dhe njohurit karakterit psikologjik, pedagogjik, për të njohur veçorit moshore
sepse natyrisht mund të jesh prind, por duhet të dish shtetet që të merresh me një familje tant, me një fëmijë të rritur, të merresh me një adoleshent kush periudha më kritike e prindërimit, sepse çdihet periudha e adoleshencës është më e vështirë. Pra në këtë pikpamje, besoj që shoqëria shqiptare ka një evolucion të shpejtë të prindërimit. Ne në 3 dekada kemi kaluar nga një model i vjetër paternalist, nga një model i vjetër autoritarist, nga një model i vjetër maskilist, një model i cili kishte në qendër prindrit të cilët ishin gati-gati perëndi dhe fëmijët ishin sklavërit e tyre, dhe sot kemi mbritur në një model tjetër që nganjëherë në mënyrë pejorative themon që fëmijët janë bërë mbretërit dhe prindrit po bëhen sklavërit e tyre. Dhe kjo është e vërtet, siç edhe e shikoni sot, fëmijët e sotshëm kërkojnë të realizohet gjëja e tyre me çdo kusht dhe prindrit gati-gati janë të nënshtruar ndaj fëmijëve të sotshëm. Ky evolucion i kalimit nga një model i vjetër i prindërimit, nga një model i vjetër i edukimit, i cili formonte disa fëmijë që ishin konformist, ishin fëmijë që plastelin, që nënshtroheshin dhe nuk bëheshin tamam qytetar aktiv, proaktiv etj. Sepse nuk i linte kjo edukimi, ky edukimi i kornizuar, sepse korniza morale, pedagogjike dhe psikologjike e së kaluarës ishte ideologjike. Në kohën e sotshme, në kohën e edukimit liberal, edukimit të lirë të fëmijëve, që është një gjë shumë e madhe, ka ndodhur një revolucion i madh në procesin e edukimit. Në këtë pikpamje kam përshtypjen që kemi një kontradikt midis realiteteve të reja, materjes së re me të cilën bën janë përbërë fëmijët e sotshëm, të cilët nuk janë më fëmijët e moshës time kur kam qenë unë fëmijë dhe adoleshent. As të tut besoj. Nuk janë. Dhe ndërkaq kemi një prapambetje relative të aftësive prindëruese të prindërve të sotshëm, të cilët me sa duket nuk po përshtaten ose po përshtaten me zor. Kemi në një farë mënyrë her pasere në familje të caktuara, të themi rurale, periurbane, kemi akoma modelin autoritarist të prindërve që i dhunojnë, jo vetëm fizikisht, po psikologikisht, në gjitha fëmijit, për t'i bërë si pas modelit të tyre, ashtu si që në zonat metropolitane, në Tiranë dhe në qytetet tjera, kemi modelin liberal i cili po dëmton, ka ante mira, por dhe po dëmton, sepse ka quar në një lloj reduktimi të kohës prindërore të fëmijëve të sotshëm. Më lejoni ta theksoj. Fëmijët e sotshëm janë viktima të edukimit të deformuar të prindërve të sotshëm, të cilët në një farë mënyrë her pasere nuk e kanë kohën e nevojshme të prindërimit. Unë e them gjithmonë, jetojmë në një shoqëri turbokapitaliste, në të cilën gjirot e motorit të njeriu duhet jenë të jashtëzakonshme dhe koha e prindërimit është jashtëzakonisht e pak. Shikoni sa rrini ju në punë në televizion, gjithë ditën, gjithë natën, sa herë të kërkoj televizioni ju doheni këtu, apo jo? Absolutisht. Dhe ndërka që s'do t'ja di televizioni, s'do t'ja di puna ime që ti edhe prind të duhet të merresh me fëmijët, edhe nën, edhe baba, duhet bashkë kordonin biologjik, kordonin që ti ushqesh këta fëmijë për të bërë qytetarë të nesër. Po ty s'të lë koha, ndërka që shkoni lodhur, i raskapitur, i ezauruar nga gjitha gjërat, dhe ti e zgjidh të me anë materialiste. Një pjesë e gabimeve që po ndodhin sot në prindërim, e prindërve të sotshëm, sidomos e familjeve që janë në gjendje të mirë ekonomike, deri te familjet e luksit, mendoj që edukimi bëhet me teknologji. Dhe ju japin fëmijëve, ju plotësojnë fëmijëve gjithçka, ju realizojnë dhomën e intimitetit të tyre, ju japin tërmjetet e teknologjisë. Por nuk ju japin kohën. Por nuk ju japin limfën, nuk ju japin atë që duhet për të edukuar dhe për të formuar. Dhe ndodh pastaj që ti, edhe pse ke bërë një investim kaq të madh, dështimi edukativ është i dukshëm. Dhe i sigurt, më sa kuptoj. I sigurt fare. Marlis, po ti si mendon për këtë gjë? Do me thënë, na fol një herë për prindrit e tu, kanë qënë posesiv në ajteje, si ka që modeli tyre i prindërimit? Po, në filim, unë do të shkateroj një qik gjuhën të ende, me falni. Një s'ka gjë? Por, okej, s'ka problem, se unë jam shumë dakor me profesorin, por bendim tim është si pas tre kontinenteve. Unë kam punuar dhe jetuar në Costa Rica, Japoni, në Shqipëri. Në Costa Rica, prindrit janë ashtu, me shumë kontrol, ka ndryshuar shumë gjerat, pa tjetër, qoqëri ka ndryshuar shumë, tashi ka shumë problem për të marë dikush për martesa, nuk duan martesan, s'ka divorc, se s'ka martesan. Po, sigurisht. Po, bashkë jeton, ka shumë mama që është i vetë. Po, që jetojnë një mama, në prindë që jetojnë vetë, po. Po, se nuk duan të ketë një burë si bebë. Si bebë. Po, okay. Duan një burë se ndihmon shumë në shtëpi. Edhe unë, pa tjetër, prindërit e mi, kam qenë shumë e strikt, dhe jemi 4 vajzat, 3 vëllezër, dhe gjithmonë të gjithë gjërat janë për vëllezër. Bëj gjithçka për
për çuna, vend të parë të çunat. Edhe vajzat gatojnë, jetojnë, bëjnë punë shtrojnë, bëjnë gjërat. Modeli maskilist që kemi dhe ne, edhe shqiptarët. Po, jemi pak a shumë e njëjta gjë. Latinët, shqiptarët janë e njëjta gjë. Por ti nuk besoj që je dakord me këtë model. Për shembull për ta përcjell edhe ti tek djali yt, sepse ke një djalë apo jo. Unë nuk kisha dakord me mami. Unë isha gjithmonë ç'a ndodhet, diçka nuk është mirë këtu. Edhe unë gjithmonë isha me çunat. Me vëllezërit e mi, kurse vajzat janë pak a shumë e njëjta gjë, ata patjetër që kanë punë, por nuk kanë studiuar shkollat e larta, nuk kanë ikur për gjashta, kurse unë nuk mendova se ky model ishte mirë. Patjetër unë kam diskutuar shumë me mamin edhe patjetër kemi mendim të ndryshëm. Unë kam studiuar në Japoni, kam jetuar, kam punuar andej dhe ka zbuluar një realitet shumë të ndryshëm si unë e kam parë në fillim. Kur ti e 2 vjeç, një bebi 2 vjeç, merr thikat edhe bëj gatim. Kur ti e 4 vjeç, shikon në shkollë vet. Shkon në shkollë vet. 4 vjeç. Merr një grup edhe një guid, se ishte 6-7 vjeç. Edhe guida kaq? Po. Merr një grup kalamar, shikojnë në tren, tren, gjusë e morë, pastaj kjo stacion 1-2 erdi në shkollë. Për të ndërtuar individualitetin e fëmijës. U havita. Kalamajt e vegjen në rrugë. Unë u havita. Shumë që dishtë. Kam gjuar dhe për vëndet tjera në fakt që e bëjnë këtë gjë. Ose që i nëzirin të mësojnë pak nga pak gjdo gjë, që kur të arrinë atë moshën 18 vjeqare që ne i kemi ndoshta vështirë këtu në Shqipëri për të shkëputur, aty janë gati. E vështirë për të kuptuar, në Japonisë ka krim. E në fakt, po, është sikur në botë. Dhe atu, ashtu ka mesuar kalamajt. Ka funksionuar. Me pavërsit. Kurse të në Shqipëri, realiteti është një ndryshim, pa tjetër, ka shumë kontrol, është pak është eksageruar, e kam parë shumë situata se unë nuk jam dhe akor, por jam, të më thëmë, mendim të ndryshim edhe ti duhet të respektoj. Por, jere duhet të ndryshojmë. Absolutisht. Se jemi në një moment se është e vështirë. Delikat. Delikat, po. Shumë vërtet. Shiko, unë dua që t'japim një vox pop tani në këto momente. Pse? Nëse vox popi sigurisht dihet që është zëri i qytetarëve, aty ku njerëzit flasin për mikrofonin ton, lidhje me temat që ne sjellim. Dhe ka disa opinione fantastike të cilat unë dua që bashkarisht të hedhim një sy të dëgjojmë në këto momente për sa i përket prindërimit në Shqipëri. I ndjekim. A mendoni se nënat shqiptare ndikojnë shumë tek fëmijët e tyre? Patjetër, si mos ndikojnë? Janë kryesorët. A i rini ju gjithkohës në bikokët dhe tani që janë të rritur? Jo, ta që janë të rritur ato, do të kenë pak pavarësi. Nuk mund të jenë gjithmonë në një kyrë ndonë. Por ju vetë keni ndikuar për shumë në shkollimin e fëmijëve apo në partnerët e tyre? Pa tjetër. Kemi ndikuar për pozitivisht. Jo për ngesë, po për të cu për para. Jam munduar ti që ndroj gjithmonë pranë. Sigurisht, pa e penguar edhe inisiativën e tyre. Po, edhe tani që jam gjyshe, kam besë 21 vjeqe dhe prapë vazhdoj. Deri sa t'jem. Po kemi të kuar, i kemi rritur, i kemi berë, tash i damajnë ata neve. Besë se po, duke shenë se ne akoma kultura e gruas që punon në Shqipëri nuk është shumë e zhvilluar le temi edhe shumica e grave rrinë në shtëpi dhe rrisin fëmijët. Kështu që duke qenë gjithkohës me ta, normal që janë gjithkohës duke i kontrolluar edhe duke i thënë çfarë duhet bëjnë apo jo. A të pëlqen ty ose të rinjve kjo gjë? Normal që s'u pëlqen sidomos të rinjve në pjesën kur janë adoleshencë, që është ajo që duan të rebelohen edhe kanë shumë inat kur prindi i kontrollon apo i vendos kufizime. Po, mendoj se ndikon shumë, sidomos ka mentaliteti është diçka që ndikon shumë tek fëmia, i mbajnë mbyllur, nuk është se janë shumë mendje hapur sa që janë në përvende të tjera. A të pëlqen ty kjo gjë? Me thënë drejtën deri diku po në një park kufiri. A mendoni se prindërit shqiptarë ndikojnë shumë tek fëmijët e tyre? Sakrificat që bë prindi shqiptar si bën asnjë. Po, por mendoni se ndonjëherë ndikon aq shumë sa i cënon privatësinë? Jo. Nuk ma merr mendja. Për shembull gjatë kohës që ju përpiqeni të vendosni për shkollimin apo për partnerin që duan të marrni. E po prindi do që fëmia të jetë i përkryer. Kështu që
Si tha zogja e fundit, prindi do që fëmija tjeti përkryre dhe justifikoj që të gjitha pjesët e tjera. Ky modeli paternalist i përgjegjësisë prindërore në mënyrë totale, domethënë me idenë që ai është ose ideja që fëmia është produkti i prindit dhe shpron private e tij, ai mund të bëjë çdo gjë me të. Domethënë në një farë mënyrë është një lloj plastelinë të cilës ai duhet i jap forma sipas dëshirave të veta, sipas modelit të tij edukativ, sipas koncepteve të veta, është një kornizë e vjetër morale. Unë jam i bindur që paternalizmi, unë nuk them se edukata e skaluar shoqërisë shqiptare ka pasur dhe ajo anën e vetë, dhe anët negative dhe anët pozitive, sepse ka një lloj nihilizmi në shoqërinë tonë. Unë jam partizan i liberalizmit, do më të një farë mënyrë i refuzimit dhe gjithë shkaj që është vjetër konservatore që pengon zhvillimin e raporteve prind fëmi në shoqërinë e sotshme. Por ama nuk mund të them që në familjen e skaluarës gjithë shka ka qenë negative. Funksioni i familjes shqiptare të skaluarës, struktura, rolet, përgjegjësit, raporti midis prindërve dhe fëmijëve, që prindi ishte prind dhe fëmija ishte fëmijë, me gjithë të metat që kishte ky relacion i cili mund të ishte pak i ngurtë dhe i ndërtuar me një kornizë të vjetër morale, po ka dhe vlerat e veta. Domethënë, stofi edukativ i familjes shqiptare të skaluarës duhet vlerësuar për atë pjesë të mirë që ka dhe duhet prerë ajo pjesa e konsumuar negative që sepse në fund të fundit procesi i edukimit është një proces suksesiv i marrjes së diçkaje pozitive të skaluarës e vendosur në kontekstin e kohës sotshme, i përshtatur me këto realitetet e kohës sotshme. Jetojmë në kohë të reja, në kohë liberale, në kohë individualiste, dhe në një farë mënyrë fëmijët e sotshëm nuk e pranojnë paternalizmin e dikurshëm, nuk e pranojnë tutorin e dikurshëm, nuk e pranojnë atë prindin i cili mendonte se duhet bëj gjithçka si thoshte pra t'ia caktonte që nga djepi kur lindte dhe deri në varr kur shkonte t'i caktonte rolet dhe ai prindi. Në familjen e sotshme ka ndodhur ndryshime shumë të mëdha. Çështja është që një pjesë e madhe e familjeve të sotshme, sepse ju morët një pjesë nga këto që ishin pjesë e familjeve tradicionale, domosdoshmë po të marrësh mua, ashtu do them, fëmia ime do të jetë në kujdesin tim dhe derisa të jem gjallun, do ta kemi kujdes. Tani atë pjesë shoqërisë po mundoheshim të tregonim edhe ne. Ky është problemi. Në kohën e sotshme ka një problem shumë të madh që kjo era liberale, kjo era në një farë mënyrë digjitale, ka krijuar koncepte të reja për edukimin dhe në një farë mënyrë fëmijët janë të bombarduar nga pikërisht nga kjo frymë e liberalizmit të saj dhe kjo ka bën që të jetë një krizë të madhe autoriteti prindëror. Më lejoni ta theksoj. Në shoqëri, në çdo shoqëri, liberale dhe superliberale, dy institucione janë institucione disiplinës, shkolla dhe familja. Në një farë mënyre, në qoftë se prindit mendojnë që fëmijët duhen lënë të lirë në emër në thonjza, që të bëjnë ç'të duan, trupi tyre është privat, ata janë mund ta formojnë si të duan, mund ta ndërtojnë jetë, është gabim. Parimi themelor i edukimit të fëmijëve është që ata të mësojnë me atë që është kufiri midis të lejuarës dhe të ndaluarës. Gabimi më i madh që po bëjmë ne sot është që po i lëmë të bëjnë çfarë të duan. Dhe kjo ka bërë që figura më e urrëqme për fëmijët sot jetë prindi në familje dhe mësuesi në shkollë, sepse ata janë dy që kërkojnë disiplinën. Mësuesi kërkon në shkollë disiplinën dhe prindi kërkon dhe po ti pyesësh sidomos adoleshentët, sidomos adoleshentët, sepse deri nga mosha e fëminisë së parë dhe fëminisë së dytë prindi i vazhdon të jetë Zot. Dhe fëmijët, po siç e dini, mami dhe babi e ka thënë mami, e ka thënë Aristoteli, domethënë nuk diskutohet. Magister Dixi e ka thënë mësuesi, ai nuk duhet diskutohet. Kur fillojnë të adoleshenca, pastaj dy figurat që ata urrejnë më shumë janë prindi, që u çan kokën në thonjza, në shtëpi dhe mësuesi që kërkon në shkollë. Dhe kontradikta midis adoleshentëve dhe prindërve në familje dhe mësuesve në shkollë është shumë e madhe. Arti i edukimit është shumë i rëndësishëm. Shikoni, ti mund të besosh që adoleshentën ose adoleshenten e ulë në tavolinë dhe mami i thotë ke qenë mami, shiko se kjo kështu edhe i mban një ditiram të gjatë fjalimi edukativ me parime, me gjëra bërbër, pa fund. Dhe ajo e shikon me sy bosh. Dhe i thotë po mami, po ke drejt. Dhe asaj këtej hynë, këtej dali. Sepse sistemi i komunikimit nuk është empatik, sepse sistemi i komunikimit edukativ është me defekte. Ka ikur koha e verbalizmit, ka ikur koha e narracioneve të mëdha edukative, ka ikur koha e moralit të madh që rinte në qiell dhe duhet i bënte fëmijët sipas atij morali. Sot ne kemi nevojë që fëmijëve të ndërtojmë një moral të personalizuar, një kornizë morale të brëndësuar tek fëmia, e cila të bëhet limfë e tij, që ajo ta bëjë atë qytetar. Kjo është garancia në edukim sot. Nëse ti vazhdon me modelin e vjetër, nëse ti kërkon ta bësh me dhunë, me paternalizëm, me diktim, me diktate, je i dështuar, është e sigurt që je i dështuar. Ndërsa një model i ri, i cili është rrjedh, komunikon, i vlerëson kërkesat e adoleshentëve, keni parasysh që adoleshentët e sotshëm, po marrë adoleshentët, kanë krizat e brendshme të tyre.
adoleshentët e sotshëm nuk janë ato skilipecët e kohës time. Adoleshentët e sotme kanë zhvillimet jashtëzakonshme, biologjike, psikologjike, kulturore, me një zhvillim mishtor të jashtëzakonshëm. Siç e shikoni pjekuria seksuale gjithmonë dhe më tepër po ulet pjekuria. Fillimi i aktivitetit seksual gjithnjë dhe më shumë po ulet. Pra jemi në një moment kur duhet të gjejmë disa piketa të reja të orientimit edukativ për fëmijët tanë. Se nëse themi që vajza ime nuk do e bëj këtë gjë nëse djalim nuk do e bëj këtë gjë derisa e keni mos e afut mikot. Atëherë ndodh madje kur e ka qenë sistemi. Pa vdeku nuk e bën ajo. Nuk e bën atë gjë nëse derisa ti them unë që do ta bëj. Ky është një dështim moral dhe ky është një dështim edukativ për fëmijët tanë. Marlis, po ti jam kurioze, çfarë modeli ke zgjedhur për djalin tënd? Duke qenë se ke edhe një bashkëshort shqiptar, vet vjen nga një kulturë e largët. Po, po, profesori ka të drejtë. Çfarë mendojnë unë për familje modern? Nuk është vetëm teknologji, se ne nuk japim teknologji djalin ashtu çdo ditë, çdo moment, jo celular, jo tablet. S'kemi tablet, s'kemi gjerat, ka vetëm një çik televizor, pastaj ke shumë librat, ke shumë visatim, Lego, vdes për Lego, edhe unë e dua shumë Lego. Se ndërtojnë gjerat. Këmbët e tua kur je zbatur, besoj nuk e duan shumë Lego, të shkel mbi të dhe. Po, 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 vetëm nga shtu. Vetëm gishtat. Si babaj, ti e di unë. Vetëm gishtat, por ne kemi vendosur që djalin tim, do jetë djalin tim, djalin tuaj, s'ka problem. Po. Do jetë ashtu me pavarësitë dhe do zbuloj shumë gjerat pa teknologji. Pa tjetër që ai e tha, pse mami, pse të gjithë kanë edhe unë nuk e kam, se unë të dua shumë edhe unë kanë koha për ty. Prandaj, kemi vendosur ashtu, kemi vetën 31 orë fundi gjavash, edhe kur jemi në një restoran, pa tjetër që është e mërsitur dhe hap me shpejt, por çdo ditë ai është me ne edhe e zbuloj shumë lodrat. Jo teknologji. Kam edhe një pyetje. Sa pëlqeu kjo? Ndoshta të fundit se dua shumë. Pa, prandaj kam kohë edhe për ty. E bukur. Gjithmonë edhe ai. E them pastërtisht. Shumë e bukur. Kam edhe një pyetje profesor, se në fakt koha po na mbaron me sa shoh, por edhe 1 minutë pak. Mora shkas edhe nga Marlisa, në moshën e saj apo në kushtet e saj, një nën shqiptare me një vajzë në atë moshë, edhe pse do ishte bërë vetë print, ndoshta nga brezi juaj, flas gjithmonë, do ishte prapë egzageruar në përfshirjen e saj si nën. Si ka mundësi që e te i kalojnë ndonjëherë? Kjo sepse familja shqiptare në përgjithësi në aspektin edukativ ka qenë matrilineare. Roli edukativ i nënës në familjen shqiptare historikisht ka qenë jashtëzakonisht i madh. Pra përgjegjësitë e edukimit për fëmijët tradicionalisht dhe me kanun në kuptimin ligjor, domethënë, kanë qenë përgjegjësi e nënës. Pra nëna është konsideruar si një edukatore organike, e cila ka, domethënë, detyrë fisnike të saj të merret si zonjë shtëpie, si bashkëshorte e mirë dhe si edukatore fëmijëve. Ndërsa burri ka pasur përgjegjësitë financiare, pra duhet siguronte jetën, bukën, për të mbajtur familjen. Dhe kjo është trashëguar edhe sot. Pra në një farë mënyrë po figura e nënës në familjen shqiptare vazhdon të jetë shumë e rëndësishme. Pavarësisht konflikteve që kanë sot me vajzat e tyre, me adoleshentët, dhe pavarësisht një lloj dashurie më të madhe që kanë për djemtë e tyre, që është kjo është e natyrshme. Unë mendoj që një familje shqiptare që të eci normalisht në aspektin e edukimit të fëmijëve ka nevojë që të jetë tamam si ajo karroca me dy kuaj, që duhet ta mbajnë karrën e edukimit. Dhe kjo karroca me dy kuaj kërkon dy, nënën dhe babain. Sepse që të dy kanë role të pazëvendësueshme. Shikoni, Zoti që ka krijuar familjen burr dhe grua, do të thotë që dhe ata kanë rol, mision dhe përgjegjësi në fushën e edukimit të fëmijëve. Nëse kjo ndodh bëhet e njashme, pra karroja ecën me një kan, do ecë shtron, por të ishte me të dy ecë mirë. Shumë faleminderit që ishit në program. Faleminderit juve. Kënaqësi e madhe që ju kishim edhe faleminderit për gjitha mendimet tuaja. Besoj jam i sigurt, madje jo besoj, jam i sigurt që janë fokusuar mirë tek familjarët shqiptar pikërisht çfarë keni thënë ditën e sotme. Do mbyllim programin ditën e sotme këtu? Sepse do japim linjën. Po, e mora vesh. Faleminderit që na keni ndjekur, që jemi nesër. Që jemi nesër, ditë të mbarë.